Mirëmbrëma miq të Adrianet dhe mirë se vini në minutat e këtij emisioni të përjashtëm sportiv këtu në televizionin Adrianet. Sportet e rënda, mundja dhe boksi do të jenë në fokusin e emisionit të sotëm, duke konceptuar emisionin të ndarë në dy pjesë. Në pjesën e parë po flasim për mundjen. Me mua në studio për të folur për pjesën e parë është kryetrajneri i mundjes në Durrës, Sinan Trimi. Mirëmbrëma, Sinan, dhe mirë se erdhe në studio. Hadi, dhe faleminderit për ftesën. Faleminderit ju, faleminderit ju. Si dhe dy mundës, Haxhi Sina, kampion kombëtar në peshën e tij, mirëmbrëma Haxhi dhe mirë se erdhe në studio. Faleminderit për ftesën. Dhe Ledjo Çiku, 17 vjeç, mundës me mjaft perspektivë dhe nën kampion i peshës së tij, do thoja, 65 kg, po, në kampionatin e fundit kombëtar të mundjes për të rritur. Atëherë Sinan, në qoftë se do të bëjmë një përmbledhje për vitin 2016, si ka qenë mundja dursake gjatë këtij viti? Viti 2016, në përgjithësi mundja ka qenë në një nivel shumë të lartë, sidomos në ekipit të Durrësit, duke marrë grup moshat deri këtë rriturit. Të jap një informacion për ekipin e të grup moshave. Patjetër, po. Që për kupa dhe kampionatet, të dy ekipet kanë një rezultat të lartë të vendit parë, duke marrë dhe kupën dhe kampionatin. Dhe këtë vit kemi dalë në vend të dytë dhe në ekipin e të rriturve kemi dalë në vend të dytë. Domthonë dy kampione, dy ekipe kampiona dhe dy nën kampiona. Në përgjithësi jam shumë si kryetrajner i vitit të parë që jam në ekipin e Durrësit. Po, drejtoni të utën për një vit. Për një vit, po. Dhe kam pata një shansë mirë me këto çunat, me një mosh të mesatare, 18 vjeç, 17 dhe 18, dhe pata një rezultat të lartë, që nuk e prisim, faktikisht për moshën që kanë, dhe më pjekuria, dhe më thonë, aftësit të ri. Ato për moshën, dhe më thonë... Gjithë objektivat ju kishit, edhe objektivat, realizohen në objektivat, dhe jam shumë i kënaqë, për sidomos për këto mundësit e ri që janë me perspektivë. Në përgjithësi, objektivat pra i konsideroni të përmbushura për vitin 2016? Sinan? Për 2016 jam shumë i kënaqë, se për moshën që kanë... Kanë arrit maksimumin? Maksimumin. Ta shi për vitin e tjetër, atë do kemi... Po, do të pyesim në fund të emisionit, lidhur me ato, ndoshta është fund vit dhe ende nuk keni bërë ato analizat, po, dhe objektivat për vitin e ardhshëm. Ne tash mbyllëm kampionatin kombëtar për këtë vit që është elementi më kryesor, po, domethënë i sporteve. Dhe si dolët në këtë kampionat? Në këtë kampionat dolëm në vend të dytë, duke shpallur një kampion Haxhi Sinën, po, dhe katër nën kampiona, dhe një kam këtu Ledjo Çikun. Domethënë të katër janë të një moshe, 17-18 vjeç. Dhe mosha më e madhe është Haxhiu këtu që është me ne në studio, që është një mos talent, është viti i tretë që shpallet kampion kombëtar. Kampion kombëtar. Mos gaboj në peshën 57 kg. 57 kg. Është sportisti i padiskutueshëm në këtë peshë. Tashi duhet më punu më tepër me këto çunë të ri, që edhe këto të arrin, domethënë edhe objektivet e veta që t'jenë mrena objektive, dhe më thonë nga vitin tjetër, dhe më thonë që t'jenë afer vendit të parë. Cili ka qenë rivali kryesori të utës në të gjitha aktivitetet zyrtare të këti viti? Rivali kryesor ka qenë ekipi Tiranës, që të cilën ka muca elite, dhe më thonë kampionat pa diskutushëm, dhe më thonë që i ka të mercenarë, kësi që i thonë një të ardhë nga... Nga figurative, pra. Nga figurative, dhe më thonë, i kanë të ardhë nga ekipi i Kuksit, nga ekipi i Dibrës, nga ekipi i Kosovës, dhe më thonë, është i ekipi i formum. Dhe është qikë si veshtirë, për shemo që ta thyrët kjo Tiranë. Që ta thyrëm këtë ekip, se mundësa me përvoj, mundësa që kanë dhënë dhe gara ndërkombëtare, pjesëmarrës shumë gara, në ekipet kombëtare. Përsa ju përfaqësoheni, le ta themi, me brumin tuaj. Ne jemi me brumin e ekipit Durrësak. Dhe do mundohemi, domethënë, me punën tonë, me lodhin, me sakrificat tonë, me çunat që ne të arrijmë objektivit. Ndoshta do të pak kohë, edhe çunat marrin atë eksperiencë që kërkohet. Është eksperienca këtyre që është e re, domethënë me kalimin e viteve këta do arrijnë dhe ato të suksesin e këtyre që që është e padiskutueshme që kanë bërë të arritë këto mundësa që janë shpallë këtë vit në kampion. Po, kuptoj si në. Them se
për një vit dy je. Pra jeni në rrugë të mbarë atë. Në rrugë të mbarë, domethënë. Tashmë aktivitetet janë mbyllur. Nëse e mendoni dhe gjykoni pak më ftohtë, a mund bëni diçka më shumë pra në këto aktivitete që të kaluara? Tashi ne aty kemi diskutuar me çunën dhe me të nga gara. Tashi duhet me bëj një përgatitje fizike dhe teknike. Domethënë një kohë periudhë gjatë tash që ne do kemi vetëm. Ju keni pushim. Pushim. Po në garat e kaluara, nëse i gjykoni pak më ftohtë, mund të merrni ndonjë gjë më shumë apo kaq ishte maksimumi? Po flasim për këtë garë, për shembull, flasim për mundësinë në Paris Karepi. Bën një ndeshje shumë të mirë me një mundës të ekipit Tiranës që është i pa thyshëm, i pa diskutueshëm. Ma rriti që ta mbyllë ndeshjen 4-4. Po nga pikët që ka marrë kundërshtari dyshe, se kështu është në mundje, domethënë ai arriti të marrë ndeshjen. Dhe është një mundës që është me perspektivën në Shqipëri. Është kampion absolut tek rit. Kampion absolut tek rit dhe ke garon në peshat e rënda, mbi 120 kg. Flasim ke ekipi tritorëve, se ke tritë është i padiskutueshëm. Domethënë edhe perspektiva e tij është që vitin tjetër të arrijë, është i padiskutueshëm kampion në Shqipëri. Haxhi, në planin personal, si ka qenë viti 2016 për ju? Faktikisht viti 2016 për mua ka qenë një vit i mbar, më e thënë, sepse që në fillim të vitit kam pasur mundësinë të krijoj kontakte dhe kam lëvizur jashtë shtetit dhe kam shkuar tek një shtet ku mundja ka shumë cilësi. Është cilësia më e lartë e mundjes në botë, atje do ishte, është Rusia. Atje kam shkuar dhe kam qëndruar gati 2 muaj përgatitje dhe besoj se më ka dhënë një eksperiencë shumë të madhe për të përparuar në këtë sport. Dhe ndjeja vetëm shumë përgatitur pasi erdha. Sidomos qëllimi im ishte që ta fitoja përsëri titullin kampion. Dhe në kampionat ndihesha shumë i përgatitur dhe po thuaj në peshën time rivaliteti nuk ishte shumë i madh. Tre ndeshje kanë qenë dhe të gjitha kanë qenë me superolimpikësh. Ledjo, ju jeni vetëm 17 vjeç, në kampionatin e fundit, siç e thamë në hyrje të emisionit, arritët vendin e 9 kampionit për të rritur. Ky është rezultati më i mirë për ju? Jo, sigurisht që unë shpresoja për vendin e parë, po garonit ndoshta me jo me moshatarët tuaj, me moshën më të madhe, siç e thaa edhe profesori. Eksperjenca e Ledjus më përmoshën që ka kam geli i kënaq nga anë Ledjes, domethënë një mundës 17 vjeç të përballoj një mundës të mirë, domethënë që është kampion absolut ke Tirana, jam shumë i kënaq. Edhe besoj ke Ledjo nëpërmjet stërvitjes. Sigurisht, ajo është baza e gjithë arritjeve. Do të arrij që edhe të mundës ka ta thy, domethënë. Kush ishte kundërshtari juaj më i fortë Ledjo në kampionatin e fundit? Kundërshtari më i fortë ishte kundërshtari i që kisha në finale, po? Mundësi Tiranës. Edhe vetëm atë humbje kisha. Sa gara zhvilluat edhe, ose sa duele më sakt zhvilluat në këtë kampionat? Sa ndeshje kam bërë? Po, sa ndeshje bërë në këtë kampionat? 3 ndeshje. Dhe more 2 fitore? 3 fitore dhe një humbje. Jo, nga që sa të bëtë... 3 fitore një humbje, dhe më në rinë finale. Finale në humbje, dhe më 3 ndeshje ka fitu një finale, dhe më thonë. Sa ko kej që meresh me mundje? A fërsisht 3 vjetë që mere me këtë sport. Si të duket mundja dhe pse pikërisht i hyre mundjes? Po, më pëlqen sportet të rënda. Edhe çfarë të pëlqen të mundja? Konkretisht të mundja çfarë të pëlqen? Çfarë të tërheq do thoja? Po, ajo nuk përshkruhet dot, është sikur punë, ne nuk për është një e përditshme, nuk rrin dot. Në familje e keni pasur tradit mundjen apo thjesht ishte dëshira jote për të marrë me këtë sport të rëndë, do thoj. Jo, thjesht unë e kam nisur si fillim, profesorat më kanë pëlqyer, më kanë. Cili ka qenë profesori jot i parë? Profesori im i parë është Islam Islamaj. Më ka servit shumë deri tani. Pastaj me profesor Altin Kurtin dhe Fuad Brian dhe tani këto rezultate të mira që kena marrë profesor Sinan Trimi. Atë Sinan, ju prej një viti drejtoni Teutën, pra jeni kryetrajner i Teutës në mundje. Por njëkohësisht keni qenë mundës dhe për vite e vite, rreth 15 vite do thoja, kampion kombëtar në mundje.
nëse do t'i krahasojmë dy periudhat, pra në kohën që ju keni qenë sportist dhe në kohën që tashmë jeni në krye të mundjes të UTS, si do t'i përcaktoni dy këto periudha? Po në periudhë që unë kam fillu mundin që në vitin 83, dhe me thonë, mundi ka qenë më e mbledhur, më... Në që kuptim më e mbledhur? Nga ana sportit, për shembull, ka qenë më e përkushtume. Nga ana sportive? Nga ana sportive. Kurse nga ana ekonomike ka qenë shumë, dhe me thonë, ka qenë një nivel shumë i ulë me krasim e sot. Dhe me thonë, kemi pas periuda që dikur para që të bëshim një kros, të bëshim, dhe me thonë, nuk ishim atlete me bo në atë periudhë. Pra bazë materiale... Bazë materiale ka qenë njëherën, kemi më smarë njëherën vitë. Pse të ashtë i si i merë një bazën materiale? Po të ashtë i s'ka, të ashtë i është... Se cili i merë vetë edhe nuk është problem... Individualisht? Së është problem sot të me marë një tute bluzët, ose të dy bluzën gjatë sërvidis. Ne të bluzët e doshim një bluzët mërënshme, diku ne e mërëshim njëherën në gjashtë mujsh. Që jo jetë të klubi? Klubi. Pasa njëherën vitë ne kemi dhe smarë një palë tute bluzët dhe një bluzët tolë dhe një palë atlete mundje. Këto kemi pasa të enet periudhë dhe trajtimin ushqimar, dhe me thonë që e ishte... E siguron dhe klubi? Po, në periudhë, vitëve para 90, për shkakun që kishim 5 orshat, flasim për kohën e kaluar. Po, sigurisht për atë kohë. Ti personalisht, ndiheshe i vlerësuar si kampion kombëtar? Atëherë ka qenë normale që vitet e dikushme kanë qenë lavdi, për shkakun, i sportisti mirë, i shikohet sportisti me një sy tjetër në qytet, në qytetin e Durrësit. Kështu që... Pra ti e ndje e vetë këtë... Ndje e shërë me krenarë, dhe me thonë që isha sportisti mirë, sportit bënë atë që të njofin. Dhe me kalimin e kohës, pëse mas 90-ës, sporti filloj duke 90-ës... Pati një rënje, pati një rënje, për shumë nga eksodët që kryu unë prapë. Dhe edhe mundjet ashtë nuk është së është në nivelin e dobet, është një nivel të mirë. Po nga ana ekonomike nuk është në të gjendje që është gjithë sportisti në Mostadi për shembull që këtë muaj do e marrë rrogën, as do e marrë rrogën për shembull, është çfarë do t'i kërkosh një sportisti sot. Ata kanë vullnetin e vet, janë me një vullnet veçantë, ta çuna që kanë për shembull, i përgëzoj këtu që i kam, ato të tjera që janë këtu, që me përkushtohen dhe vet, janë dëshira tyre. Më thonë nuk pa diskutojnë herë punën e trajtimit ushqimor, vetëm janë të rregullt në stërvitje, nga gjitha janë munduar edhe nga ana e klubit që edhe ato mundohen ke trajtimi ushqimor që ato ta plotësojnë ekipin e mundjes. Se shi mundja gjithmonë ka qenë Durrës, ka qenë një nivel të lartë. Ka qenë një ekip, ka qenë dhe ekip kampion, domthonë kanë nxjerr shumë sportistë. E ka traditë Durrësi. Traditë Durrësi ka traditë mundjes. Historikisht Durrësi ka qenë nivele të larta, ndash nga ana ekipit dhe ndash nga ana personave, domthonë ana individuale. Kemi qenë Jo, është e vërtetë Sinan. Si shpërblehej një kampion në kohën tuaj dhe si shpërblehet një kampion sot? Sot shpërblehet shumë mirë, shumë më mirë. Dikur kam qenë, do më kam dalë për herë të parë, për shembull, unë isha në moshën 15 vjeç kam dalë ke të rit në atë periudhë që ka qenë rivaliteti shumë i fortë, domethënë. Kush kanë qenë skuadrat më të forta atyre? Atyre ka qenë ato vite. Po atyre nuk e di, Tirana, Shkodra, Partizani, Dinamo që ka qenë përparimin e periudhë Kuksi. Po përparimi. Ka pasë nivele të larta mundi, ka qenë shumë lart. Atyre kanë qenë 14 ekipe, domethënë 6 ekipe kanë qenë kush e zëte vendin e parë, domethënë nga ekipet rivalitet kanë qenë 10 vjetën peshë. Po kemi pas atyre gjatë stërvitjes ka pasë nivel të lartë se nga ajo që kishim dhe konkurent dhe mrena në ekipit, dhe me thonë që të bosha unë kisha dy konkurent fort aty, që unë të bosha gara për shemë. Dhe du të motivimi ka qenë akoma, grubit, pa. Pra ne ka qenë motivimi akoma më tepër në atë periudhë. Kishe konkurent mrena ekipit, në kërkohet dhe neshi kontroli tjetëri, do më rifte, do ikte, do e rifte, do shko shumë, kështu që motivimi ka qenë qynë ditën e parë dhe aty ditën ku të daleshe sportin. Pa. Si ka qenë mbështetja e klubit flasim për kohën e sotme, Sinan. Paktën në kohën që ju drejtoni të UTS. Çfarë mbështetje merrni nga klubi? Domethënë nga mbështetja un jam, domethënë jam i kënaq. Pra një vit merrni mbështetjen që minimale paktën. Shefi i klubit dhe inspektorit i përgëzoi nga kjo studio, domethënë nga ana respektit për flas për mundjen.
është në për çdo rradhë, çdo problemi për shembull vin, diskutojmë, shkoj e kam derën hap. Pra e ndjeni se i keni pranë. Po e kam pranë të dy. Po. Me të mundësitë vetë ato që kanë, me hapësirat e veta në drejtim të trajtimit, domethënë aty është gjithë problemi, trajtimi të ushqimor të çumës aty se të tjerat pasaj i kemi ne si trajnera që i kemi. Po normalisht. Ky trajtim ushqimor si ka qenë si nën ka ardhur në rritje, është i stabilizuar apo në rënje? Për sportistët e kanë fjalën, sigurisht edhe për ju si trajner normalisht. Kemi pasur probleme. Pra vit mbas viti, si ka qenë ky trajtim? Domethënë unë nuk e kam parasysh vitet e kaluara për shembull. Domethënë duke ngrit është. Në ngritje është domethënë, për yllat që kam qenë për shembull ishte vitet e dikushme që meshëm shumë pak domethënë. Tash normal mirë, po ka akoma më mirë. Ka më mirë, normal. Sportisti kur ti jep domethënë ti e vjenin e parë kërkon dhe trajtim të veçantë, sigurisht. Trajtim të veçantë, normalisht sportisti i mirë duhet trajtuar mënyra. Sigurisht, normal. Nëse duam dhe rezultate. Ja pyesim Axhiun, meqense e kemi në studio, kampion për disa vitesh, Axhi si e ndjen në trajtimin ushqimor dhe apo atë financial, le ta themi, ndër vite, si ka qenë? Ka qenë një trajtim normal, me kushte normale, nuk mund të them pak, por jo dhe shumë. Krahasuar ta zëm me dy vitet e fundit, si ka qenë? Me dy vitet e fundit ka qenë një trajtim i rregullt. Më shumë apo më pak? Vlerësoheshit më shumë apo vlerësoheni tani? Domethënë, po ta marrim nga fillimi, ka qenë në rritje. Që kam filluar unë me të rrit, pastaj arrita tek të rriturit, ka qenë në rritje. I vetmi problem që mund të kemi me trajtimet janë thjesht vonesat që mund të ndodhin, por që rikuperohen. Dhe pas vonesave, pas muajve. Sinan, mesatarisht, sa aktivitete zhvilloni në vit? Ne duke përfshirë sigurisht gjitha grupmosat. Të gjitha edhe grupmosat, domethënë. Pra që nga më të vegjëlit deri tek të rriturit. 6 aktivitete. 8 aktivitete. Pra 8 aktivitete. Cila është grupmosha më e vogël që ju drejtoni tek të? Grupmosha më e vogël është nga fillon nga mosha 9 vjeç, 10 vjeç. Pionierët. Domethënë që edhe para të rrit. Si i përzgjidh një elementin e ri, pra a ka në radhë parë masivitet, pra fëmijë që e duan mundje dhe shfaqin interes për këtë sport? E a vjen edhe vetë, se ndjek edhe vetë nga erë, dhe me thonë stërvitjen, përgëzoj dhe, më falë, përgëzoj dhe trajnerin e grupë moshëve Elton Azuni, që është një përkryrë, është një trajner dhe një sportist, si që ta kam thonë dhe në palesër, që është të shembullorë, dhe me thonë. Jam shumë i kënaqur nga ana e tij se është një trajner punëtor. Dhe gjatë punës që ai po bën dhe ka këto rezultate. Ai dhe nga ana sportive vet, si sportist kampion, se edhe si trajner është një trajner shëmbullor. Aty filloi elementi, domethënë nga ajo moshë fillon elementi, për shembull kush është ai sportist si bëhet. Po si e bëni përzgjedhjen ju? Kalon nga pionerët, kalon ke para trit. Një mundës. Po si e bëni përzgjedhjen? Një fëmijë që vjen përdore me prindrin, po, ju e shikoni fillimisht? Po, ne normal që vjen me prindin, prezentohemi. Si e shikoni ju? Shikojmë bëhet apo s'bëhet mundës, le ta themi. Që të çfarë shikoni ju te ky fëmijë? Duhet me pa një periudhë, ke një mundës. Duhet me pa një periudhë kohe, kohe që ti japësh një përgjigje për shembull prindit. Ose vetë ne të bindemi për shembull në aftësitë që ka fëmia. Ka fëmia për shembull. Mund ta shikosh për një muaj, për dy muaj. Nëse është në rritje, atëherë krijon një garanci ke ky fëmijë për shembull, që mund i thuash dhe prindit se vin shumë prindë aty. Aty vinin marrin fëmijët për shembull dhe pyesin. Është kënaqësi e madhe për shembull që ti jeti fëmijët i thuash prindit për shembull që ky fëmia jote është bëhet sportist, domethënë është kënaqësia e prindit domethënë. Domethënë që periudha 2 muaj, 3 muaj që do ta shikosh. Është domosdoshme. Do domosdoshme të shikosh që ta shikoj, ta njohë dhe pak mundje, domethënë fëmia. Ledjo, ju merrni pjesë në disa grupmosha apo jo, në garat kombëtare. Për paratrinj, paratrinj dhe tritur. Dhe pra, ne do merr këto tre grupmosha. Pjesë grupmoshat. Mesatarisht, sa ndeshje zhvilloni i bie që zyrtarisht zhvilloni në vit? Varet edhe nga konkurenca në përkampionate, varet sa persona kom pesh. Po, e shumë mesatarisht çdo kampionat 3-4 ndeshje.
çdo kampionat, po, tre kampionat. Si është rivaliteti në përgjithësi dhe ku është rivaliteti më i fortë? Tek cila grup mosh? Rivaliteti më i fortë është tek vjetrit, hera parë që garoj edhe rezultati i parë që dole i dyti. Dhe vjetrit dhe të trit është pak, ndërsa të para trit nuk është zësh ndër konkurencë madhe. Se konkurencën e bëjmë ne, për shembull ne bëjmë shumë servitje edhe nuk kemi konkurrencë. Që ti jesh, më fal, që ti jesh konkurrent, patjetër profesor. Po flasim për ledin. Që ti jesh konkurrent për shembull këtë ridurit, më unë ke para tridit, nuk duhet të jej pa diskutueshëm, do të nuk njeh, do të thonë, te grup mosha më e vogël. Te grup mosha nuk duhet njohësh humje, dhe do të njohësh rival, le të them. Se do je tre grupe për shembull që po konkurron për shembull tre grupe të konkurron ke grupi më i madh i tridëve, për shembull që po del vend dytë, nuk s'duhet të diskutosh për shembull te para tridit dhe të rit, domethënë. Dhe për na jam i kënaq nga ky nga Ledio dhe nga grupi që kam, për moshën që kam. Në fakt si ke rezultatet Ledio tek para 30 dhe 30? Kampion. Kampion absolut. Po. Është edhe kam zonë vend edhe në ndërkombëtar në Kosovë, Maqedoni. Kam rezultate të mira. Po në gara ndërkombëtare profesor keni marr pjesë? Po, kemi dalë. Qoftë si skuadër, pra si Teut, qoftë dhe në rang kombëtarit atë. Do të flasim pak për tuaj, flasim pak për Paris Karebin. Patjetër është një mundës mjafti spikatur. Po, në Rumani që arriti vendin e tretë. Dhe ka bërë me mundësa rumune, bulgare, turqi, rusë, dhe me thanë, arriti, mori medalje bronzi. Jam shumë krenar unë si trajner. Pra e vlerësoni si arritje e madhe. E vlerësoj dhe ajo është një mundësi që ka perspektive të larta. A kemi pasur përfaqësime të tjera ndërkombëtare me mundësit tanë? Pra përveç Parisit. Për momentin Parisin kemi pas. Të paktën po flasim muajt e fundit ose këtë vit. Kemi pasur një përfaqësim ndërkombëtar? Në Shkup. Në Shkup kemi qenë. Domethënë Ledio doli në vend të tretë. Eraldi doli në vend të tretë, dy vend të treta, domethënë Hanci u rendit i dytë. Hanci Mara u rendit i dytë. Mu tre sportista që morën medalje, domethënë. Po. Ledio, kush t'i dha përgëzimet e para për rezultatin e fundit që arrite si nën kampion tek të rriturit? Nga i morë përgëzimet e para? I pari është profesori që kemi në krah, shok të ekipit edhe i miku jon që jeton në Maqedoni, shqiptar nga Shkupi, ai na ka mbështet shumë, edhe du t'a falenderoj. Është dashamirë si sportit Mulis Durrësit, që ai, dhe me thonë, në garet nërkomtare, ai na bjen ftesa direkt vetë ekipit Durrësit, është dashamirës edhe shumë njëri ndërruar për ekipin e Durrësit Mulis. Po, Ledio, do të thoja që gjithë kjo periudh që merresh me mundje, a kende një përkufizim, do të thoja, rreth gjithçkaje që ti ke parë te mundja? Por mundja është pa fund, mundja, si kur tha dhe shoku im, po ndjek kapat e shoku tim që ka bërë stërvitje në Rusi, edhe unë kam fatin që të stërvitë me këtë. Pra ke dëshirë dhe ti të hecësh për para, sigurisht është motoja çdo sportisti, është normal. Vitin 2016 unë e nisa me disa dëmtime për fatë keqë, po avash, edhe u rregullum edhe mendimin e shokut dhe profesorit ton, ardh zonë të rezultate. Normalisht je në shkollë, se moshë, në cilën shkollë? Leonik Tomeu, Durrës. Do flasim pak për profesionali, po. Do flasim pak për Agjiun që kemi në studio këtu. Agjiu patjetër do të marrë një pjesë të emisionit. Agjiu është një sportist, në radhë parë është një sportist i edukuar. Në radhë dytë është shumë i rregullt në gjatë servitjes. Dhe një servis është një sportist që është në elita ndërkombëtare. Dhe kur si që tha vetë që ka është përgatit në Rusi 2 muaj dhe ka pas një kthim rrënjësisht, domethënë se përvoja në Rusi është bën vetë shumë e lartë dhe ka një sportiste shumë. Haxhi, në Rusi shkuat personalisht apo ju dërgoi klubi? Në Rusi kam shkuar personalisht me nga buxheti im, arrita të kryoja kontaktet me anë të miku tonë që përmendi profesori dhe Ledio. Profesorit Maqedonisë. Hasani, që cilin e përshëndes, dhe arriti lidhjet dhe unë mund të shkoj atje. Mjafton të plotësoja buxhetin që kërkonin, sepse duhet të qëndroje në kamp dhe
stërvitja ishte afër. Si ishte, ka, si ishte stërvitja te krahasuari, ta themi me atë që stërvitesh këtu në Shqipëri? Po, këtu mungon shumë mungojnë shumë kundërshtarët në palestër. Për shembull, mund të kesh një shok dhe do stërvitesh me atë në Shqipëri, po pra nuk ke kundërshtar real, ta themi të fortë, që të duke qenë shumë kundërshtar cilësor, atëherë fillon hap pas hapi e të përpara në sport. Por ama nëse ke vetëm një kundërshtar, atë çka ti çka ke ti do e japësh atit edhe ai edhe ti do përfitosh nga ai, pastaj aq shkon. Gjithmonë duhet të jenë të rinj, duhet të bësh mundje me sa më shumë kundërshtar, me sa më shumë shok dhe këtu fillon krijohet cilësia në mundje. Atje nuk kishin barin kundërshtarët. Mund të them që palestra ishin mbi 100 vet në palestër. Ishte kampionat botë Europë, nën kampion Europë, kampion olimpik, domethënë palestra që ka pasur gjithë, domethënë është një nivel shumë i lartë. Kjo sjell edhe edhe që ta lidha vitin vitet e dikurshme të mia dhe tani për tanishme domethënë kjo është një niveli më në palestrës që sportisti del shumë i mirë, por duke dalë një sportist i mirë del dhe kundërshtarin e këtë palestrë ke shumë të mirë nëse ti ndron peshë. Kjo është niveli, kjo është ajo niveli që të ketë ekipi mrena. Do të kesh rivalitet me në ekipit që të dalësh një sportist i mirë. Dhe ju, si arrini ti mbushni këto boshllëqet, ta themi, si arrini? Boshllëqet mundohemi. Është detyra juaj si trajner për ta krijuar këtë mundohemi sportsimet e peshave të mëdha me këto të vegjël për ti për të kompensuar ai sa keni mundësi. Lufta për shemb ose mundje ka dy lloj luftësh, pozicionet klasik dhe të lirë. Me që të bësh një mundës talent do t'i arrish të dyja pozicionet. Dhe me thonë, zdo të arrish vetën ke mundja lirë, po do të bësh dhe lidhen klasik siber, për shemë, për mundës e që mund të lidhen siber, së ti të bësh i kapje, e gupton, ka shumë... Ka shumë element teknikë, shumë element që mundja është e pa fund. Haji, sa tituj kampion në Muroni? Ka gjithë karierës tuaj si mundës? Në fakt, ti numëroj të gjitha përfshirë dhe ato pionerë dhe para tri. Po, pa tjetër, nëse mund ti mani mend, sigurisht. Nuk do t'i mbaja mend të gjitha, por spikasin vetëm dy tituj kryesor që janë me triturit, që janë dy vitet e fundit që kam dalë kampion. Por, po, më fal. Po, përderisa një karrierë 4 vjet, 5 vjet, kam qenë kampion tek pesha, tek të rinjt, kur kam filluar. Çfarë të motivon më tepër përpara një ndeshje? Apo për para një aktiviteti zyrtar. Gjithmonë ai mendimi që e stërvitur shumë, ke lodhje ndjerës, ke mësuar shumë dhe të krijosh përshtypjen që kundërshtari nuk do të bëjë gjë. Dhe të vazhdosh me atë me këtë ide, ta themi. Vazhdosh me atë ide duke u munduar të mbrohesh disi dhe ta kesh situatën në kontroll gjithmonë. Profesor, çfarë ndryshon në programin stërvitor përpara një aktiviteti? Ndryshon gjë gjatë programit stërvitor? Programi stërvitor gjatë pra kemi ne kemi periudha përpara një aktiviteti? Periudha për shembull që përgatitje fizike, teknike plus gjatë kohës një mujore pastaj nuk përgatitemi fizikisht, përgatitemi teknikisht në mundje që përballimin e garës. Domethënë e shkurtojmë pak distancën e stërvitjes, e ulim pak dhe rrisim ritmin për të marrë maksimumin pastaj garave. Nuk është periudha është 2-3 mujorësh e periudhë që sportisti merr formën për shembull, aty do të pastaj fillon të shkurtohet dhe merret specia, teknika, koha për shembull që se 6 minuta mundja 6 minuta është. Nuk ka asnjë kohë gjatë. Dhe ajo një mujorësh është e gjithë lodhe që mund të kesh bër një përgatitje të madhe 3 mujorësh, 4 mujorësh për shembull para garës, 5 mujorësh për shembull. Cili është aktiviteti më i afërt, kuptohet se këtë vit ju i keni mbyllur, po për vitin e ardhshëm a është të zbardhur ndonjë kalendar nga Federata e Mundjes? Jo akoma. Faktikisht në mars bëhet i tritë, kupa. Kupa tritë. Kurse të rriturve në qershor. Po procesi stërvitor si vjen tashmë që nuk keni aktivitete. Pra deri në aktivitetin e radhës është një periudhë gati 2-3 mujore. Po, si e mbushni këtë periudhë? Të mbushim me ditore, për shembull kemi crosset, kemi pra me një program të detajuar programi, për të përshtatur programin ditor cross. Kemi palestra, force. Kemi kalëm në ditë futboll. Në ditën mrena mërë në palesër, për shemull, ditën që ja kaloj me ty, dhe më ndot ti... Ti alternoni këto... Përstatën i pak, dhe më ndot vetëm mërë në palesër...
Atëherë unë ju falenderoj për bisedën e zhvilluar në studio. Të nderuar miq, kemi përfunduar me pjesën e parë të këtij emisioni ku kemi folur për mundjen. Me mua në studio ishin kryetrajneri i mundjes, Sinan Trimi, faleminderit. Faleminderit edhe ju për pjesën. Suksese në aktivitetet e ardhshme, si dhe dy mundësat e Teutës, Haxhi Sina dhe Ledjo Çiku. Faleminderit shumë. Faleminderit. Suksese në aktivitetet e ardhshme. Të nderuar miq, pas një hapësire të shkurtër publicitare do të rikthehemi për të folur për boksin. Digitalizimi është një zhvillim i ri, një epokë e re e transmetimeve televizive. Për të parë transmetime digjitale, do t'ju duhet të pajiseni me një dekoder të tipit DVB-T2 dhe me ndërfaqje të përbashkët. Dekodera do të jenë falas vetëm për familjet që janë përfitues të skemës së ndihmës ekonomike. Kosto e tyre do të mbulohet nga fondet e buxhetit të shtetit dhe do të shpërndahen pranë njësive të qeverisjes vendore. Dekoderat do të tërhiqen nga personi që tërheq ndihmën ekonomike me paraqitjen e kartës së identitetit. Jemi rikthyer me këtë pjesë të dytë për të folur për boksin. Me mua në studio është Jani Nano, kryetrajner i boksit. Mirëmbrëma Jani dhe mirëserdhe në studio. Mirëmbrëma, faleminderit për suportin e vazhdueshëm që jepni në sportin e boksit. Faleminderit. Faleminderit Jani. Anton Kik, kryetrajner i boksit tek Teuta. Mirëmbrëma Anton dhe mirëserdhe në studio. Faleminderit për ftesën. Dhe Ardit Murja, i cili zuri dhe vendin e parë në peshën 52 kg. Mirëmbrëma Ardit dhe mirëserdhe në studio. Si që dihet Teuta në aktivitetin e fundit kombëtar të Kupës së Shqipërisë për të rritur, zuri dhe vendin e parë. Çunat sot kanë sjellë dhe Kupën e Shqipërisë në studio. Regjia ndoshta do të na mundsoj për ta fokusuar. Jeni rikthyer në Durrës me këtë triumf, pra fitues i Kupës së Shqipërisë. Ç'i mund ta thoni më gjerë rreth këtij suksesi? Po, në fakt Kupa e Shqipërisë për të rriturit nuk është diçka e vogël, sidomos në boks ku gjërat janë akoma dhe më të vështira krahasuar me sporte tjera. Këtë kup e bën të veçantë disa faktore. Para është që është për herë të parë që Durrësi shpallet fituesi një kompeticioni madhor në moshat e rritura. Domethënë Durrësi njihet për talentet e tij, është djep i boksit, ka nxjerr shumë kampion kombëtar, por në nivel ekipor nuk kam mundur kur të rivalizoj kaq densisht. Për më tepër është edhe që kjo kupë përkon me 25 vjetorin e rithemelimit të boksit, pra është një vit jubilar, le të themi kështu, për boksin shqiptar. Që kurzohet me këtë sukses. Që kurzohet me këtë sukses. Dhe cilat ishin rezultatet, le ta themi, nga pikpamja individuale për boksierët pjesëmarrës të Teutës në këtë aktivitet? Po, Teuta në këtë aktivitet sa arriti peshë u përfaqësua me 6 pesha, arriti të shpallë 3 kampionë edhe 3 vende të dyta. Kjo bëri dhe diferencën krahasuar me Tiranën, e cila rivalizoi deri në fund për titullin, e cila arriti edhe ajo të shpallë 3 kampionë, por nuk ishte vende të dyta, kështu që kupën e merituam ne, ashtu si kur se e kishim përmendur edhe në rubrikën tuaj të fundit në lidhje me sportin e boksit. Normalisht një rezultat i pritshëm për ju kjo janë apo? Nëse gatitur për këtë sukses? Nëse analizojmë mecurinë e boksit shqiptar, jo shumë vetëm mund ta prisnim, pasi prej 25 vitesh boksin e dominon, le të themi kështu, Shkodra, Vllaznia e Shkodrës, edhe në disa momente Tirana. Prandaj dhe thash në fillim që në boks sukseset, sidomos me moshat e rritura, janë shumë të vështira. Kjo na bën akoma më krenar, pasi në këtë kupë arritëm ta rëmbejmë apo ta fitojmë brenda në Shkodër. Aty ku është djepi i boksit, pa le ta themi, Vllaznia ka një boks të zhvilluar, sidomos vitet e fundit. Siç thash, Vllaznia prej 25 vitesh dominon boksin shqiptar, por kjo pjesë e dy viteve të fundit le të themi që ka anuar këtë nga Durrësi. Po. Anton, keni rreth 5 vite që jeni në trajnim të boksit dursak së bashku me profesor Janin. Si kanë qenë këto vite për ju? Këto vite kanë qenë, si themi, për ekipin dursak akoma më pozitive, më mirë. Në vitet e fundit ka pas edhe një pjesëmarrje të gjerë në palestrën tonë. Kemi pas goxha sportist. Pra nga pikpamja e pjesëmarrjes. Nga pikpamja e pjesëmarrjes dhe të cilësisë. Sidomos në vitet e fundit, përmendja me 2016-ën, kena marrë rezultate edhe në arena ndërkombëtare me sportistë shumë cilësorë, siç është Ardit Murja, sot këtu me ne,
Klevis Vrapi që bokson në peshën 56 kg. Po. Edhe në grup mosha 18 vjeçare, gjithashtu edhe në 16 vjeçare. Po në planin personal, si kanë qenë këto vite? Pra bashkëpunimi me profesor Janin, një bashkëpunimi me të gjithë boksierët. Bashkëpunimi me profesor Janin ka qenë shumë, si më thani, i suksesshëm. Harmonia që kemi midis dy trajnerëve, unë dhe profesori, ka qenë shumë pozitive. Kjo ka bërë dhe faktin që kemi një frym të mirë në ekip, në palesër. Kemi djemë që dita ditës ne e bëjnë edhe stërvitshmërinë akoma më të larmishme, më të bukur, duke përdorë dhe programet në palesër rekreative, garuse, i ndajmë me faza, si të thotë që fazat e forcës, e garus, pra, mund të plotësojmë. Pra, le ta themi bëni një alternim të detajuar të gjithë procesit stërvitor apo jo janë? Po sigurisht, ne kemi 4 grup moshe që stërvisim me një masivizim të kënaqshëm. Goxha të lartë ashtu siç e përmendje dhe eni. Kështu që nëse nuk do ta programonim ashtu si duhej, nëse nuk do të i ndanim punët apo rezultatet nuk do të mund të ishte kaq i lartë. Pasi nuk përmendëm që vërtet është për herë të parë që Durrësi merr një kupë në pjesën e të rriturve, në kategorinë e të rriturve, por ndërkohë ne në moshat e tjera prej 2 vitesh pothuajse dominojmë boksin në Shqipëri. Si ishte rivaliteti në aktivitetin e fundit tani? Në rang ekipor ishte goxha i fortë, pasi Vllaznia si gjithmonë kishte ardhur me pretendime, Tirana gjithashtu. Mjaft të themi që rreth një muaj më parë Tirana mori titullin e ekipit kampion në kampionatin kombëtar dhe kishte pretendime deri momentin e fundit edhe për të marrë kupën e Shqipërisë. Pra asgjë nuk është e lehtë, na u desh një luftë e fortë, madje këtë radhë jo vetëm në ring, por edhe jashtë tij në kuptimin figurativ me dokumentacionin, me shumë gjëra të tjera. Të rregullt. Pra rivaliteti ishte i lartë. Kishte një farë të kurje nga ana e pjesëmarrjes ekipore do të thoni apo edhe ekipore, pasi të paktën për mendimin tim pritet që kupa të jetë më gjithëpërfshirëse, pra të jenë gjithë ekipet e Shqipërisë, të mblidhen të paktën 10-15 ekipe, ndërkohë që këtu ishin vetëm 6, sepse po pse ndodh kjo Jani? Pse ndodh? Pse kjo pjesëmarrje e vogël? Kështu është ideuar në fakt në Federatën e Boksit prej disa vitesh, ndoshta në mënyrë të gabuar, që kupa e Shqipërisë të jetë pjesa elitare, pra vetëm ekipet më të mira janë pjesëmarrës. Dhe vetëm boksierët kampion ose ata që kanë zënë vendet e para. Kjo sjell edhe një farë të kurje, pasi shpesh herë, ashtu sikur se ndodhi tani, një nga kampionët ose nën kampion mund të jetë i dëmtuar, mund të jetë jashtë forme dhe nuk merr pjesë në kupë. Automatikisht kjo do të rruthë edhe pjesëmarrjen. Dëmton një ekip caktuar. Ashtu sikur se edhe ne kishim goxha mangësira, le të themi kështu, në peshën 60 kg na mungonte një sportist i cili padyshim do pretendonte për kampion, në peshën 64 kg na mungonte një tjetër që është nga më të vjetrit në palestër. Kjo ndodhte edhe në për ekipe të tjera dhe po, normalisht është një smundje do thoja e përgjithshme. Themi se kjo ndoshta do të ndikojë që vitin tjetër të programohet ashtu sikur se e thash që kupa të jetë gjithëpërfshirëse dhe ndoshta edhe para kampionatit. Ardit, jeni një ndër tre fitusit të UTS në këtë aktivitet kupe. A e pristit këtë sukses realisht? Sigurisht që e prisim, ishim stërvitur për atë ditë, jo vetëm po së bashku me dy profesorat e mi që i falenderoj shumë, Jani Nanën dhe Anton Kikrin. Kemi bërë një stërvitje shumë të mirë, intensive, edhe sigurisht që e prisim këtë fitore. Me sa kundërshtar u përballët dhe a e patë të lehtë fitoren? Kisha dy kundërshtarë në kategorinë time 52 kg. Dita e parë ishte një ndeshje shumë e bukur, me atë kisha një boksier shumë luftarak. Ai muajin që shkoi bëri në kategorinë 49 kg dhe fitoi. Kurse tani hypi në kategorinë time 52 kg dhe donte që të boksonte me mua. Ishte një ndeshje shumë e bukur dhe arrita ta fitoi me atë kundërshtar. Në fakt, po, Arditi para pak kohësh, para 2-3 javësh, ka pasur një sukses ndërkombëtar në një nga turnet më cilësor që bëhet në rajon, në Gongun e Artë Maqedoni, ka arritur të fitoj vëndin e parë,
duke boksuar me boksers nivelit shumë të lartë, siç është kampioni angliz, kampioni i Maqedonisë, e kështu me radhë. Pra, siç e tha dhe vetë, se shpreu ne i kishim hartuar planin që të dilte përsëri kampion. E dinim që një kampion i peshës më poshtme do të sunonte titullin, pasi pretendonte që ishte më i mirë. Dhe ishim përgatitur posaçërisht për këtë. Pra, besoj se gjërat pak a shumë ishin të llogaritshme. Të parashikuara, po. Jani, në ç'i nivel do ta përcaktoni të boksin dursak në raport me atë kombëtar? Atëherë mund ta ndajmë këtë në dy pjesë, le të themi, në dy etapa. Në përgjithësi e përmenda edhe pak më parë që Dursi i ka dhënë tonus boksit shqiptar, ka dhënë shumë kampion, por që përgjithsisht janë përfaqësuar me ekipe të tjera. Kam parasysh këtu të gjitha grupmoshat, kurse në boksin dursak në të gjitha grupmoshat. Po, pikërisht. Kjo ishte përsa i përket historisë pjesës më pashme, ndërsa dy vitet e fundit, le të themi kështu, ne ndoshta mbajmë pjesën më të madhe të boksit, peshën kryesore. Le të përmendim këtu që vetëm vitin e fundit, pra vitin në fjalë 2016-ën, jemi kampion me pionerët, me 14 vjeçarët. U desh bashkimi 4 ekipeve që të na rëmbenin titullin e 16 vjeçarëve. Ne ishim në vend të dytë, por vetëm me një kampion më pak, ndërkohë që ekipi Vllaznisë kishte pasur një grumbullim duke bashkuar Partizanin, Lezhën dhe disa ekipe tjera. Me 18 vjeçarët përsëri u ndam vetëm për një pikë me një ekip tjetër privat dhe me të rriturit synonim titullin kampion në kampionat. Në fund arritëm të pozicionoheshim të tretë edhe në kupë, ashtu siç kurse vërem këtu arritëm të dalim. Pra, po ta marrim në total, vitin e shkuar kishim për 2015-ën në total rreth 17 kampion. Për këtë vit jemi pak më poshtë si numër kampionësh, po janë vetëm 14. E them kështu vetëm, duket sikur është diçka, po kaq ndoshta janë gjithë vitet bashkë. 14 kampion dhe me dy trofe. Në përgjithësi jani, a konsiderohen nga ana juaj të përmbushura objektivat vjetore të vitit 2016? Po, nëse analizojmë, ne i kemi përmendur edhe në fillim të vitit, sepse çdo gjë e bëjmë publike tashmë, falë edhe internetit edhe kursteve që ofrohen. Mund të themi se janë të plotësuara dhe të ikaluara. Krahasuar me dëshirat tona ose me mundësitë që ne vetë kuptojmë që kemi, sigurisht që mund të flisim që duhet të kishim këtu edhe një ose dy trofe më shumë, por objektivat ishin këto. Madje, siç e thash, nga momenti që kemi arritur të fitojmë Kupën e Shqipërisë, besoj se çdo gjë është e përmbushur tashmë. Përveç përfaqësimit të fundit të Arditit, siç e thatë ju, në një turne miqësor rajonal, a kemi pasur përfaqësime të tjera ndërkombëtare dhe nëse po, çfarë rezultatesh kemi arritur? Në rang kombëtar, nëse flasim, sigurisht që kemi pasur. Ky vit ishte edhe vit olimpik, kështu që ishin edhe turnet që kualifikonin për lojrat olimpike. Kanë qenë disa të tilla, kishim edhe ne një pretendent të tillë, ka qenë Klevis Vrapi, i cili në fillim të vitit boksonte në peshën e Arditit, 52 kg. Mund të konsiderohet e suksesshme krahasuar me vitet të më pashme, pasi boksirët tanë arritën të kalojnë një tur, por jo të kualifikojnë për lojrat olimpike. Gjithsesi, unë besoj se kjo është pak, pasi talentet në Shqipëri janë të shumtë, mundësitë unë besoj se janë të shumta, trajner ka, ndoshta me një organizim më të mirë do të flisnim për suksese goxha më të larta. Ardit, sa vite keni që boksoni, le ta them? Kam rreth 8 vite që merrem me sportin e boksit. Ka pëlqyer shumë që fëmijë, që moshën... Qëfar të drejtë të boksi? Pasi në përgjithësi, pak të në fëmijët e moshës vogël, kur tentojnë të meren një sport, para përqenë futbolin, basketbolin, pra këto sportet kolektive, dhe nuk para janë shumë amator të boksit, apo mundis, dhe të themi. Ty qëfar të drejtë të kjo sport? Të drejtë shumë është një sport burëror në rrath parë, dhe në pavë karakteri jotë, që ke në pa, ka pëlqy që në moshë 11 vjetë që kanë vazhduar, edhe... Në përgjithësi, si ke pasur rezultatet? Pra, që të grupë moshat më të vogla, ku ju keni qënë pjesë marës, e diri ku keni arritur sot? Jeni knaqur nga ajo që ka keni arritur? Po, jam shumë i knaqur, falë dy profesorëve kam arritur rezultatet të mira,
edhe jam shumë i kënaqur, edhe pretendojmë që dalim akoma edhe më mirë në aktivitete të tjera. Të ardhshme. Arditi është në planet e federatës për të dërguar si emër, pra për kampionatin botëror të moshave, quhet moshat e reja ose shpresat, le të themi kështu, pra elitare deri 22 vjeç. Ku dhe aty do kemi pretendimet tona sigurisht. Urojmë dhe shpesojmë që të ketë dhe një sukses të lartë, pasi kjo i mungon Shqipërisë, në moshat e rritura gjithmonë, se në moshat më të vogla ka pasur. Ardit është e vështirë të merresh me boks, ka dëmtime ky sport? Normal, si çdo sport tjetër, jo vetëm boksi, po çdo sport tjetër ka të mirat dhe të këqijat e veta, po janë shkalon, me shumë mundime gjonat, janë shkalon, nuk është. Jani, nga pikpamja financiare, si trajtohet një sportist cilësor? Fjala vjen, ju erdhët, sollët trofeun e kupës, erdhët me tre vendet para, çfarë trajtimi prisni? Për fat keq, shpresat nuk është janë shumë të larta, këto janë më shumë nga ana morale, satisfaksioni. Sigurisht mbështetje kemi nga klubi, pra për sportistët cilësor është i trajtimi i famshëm. Pak sa i veçantë. Por që a mjafton realisht? Se ky është problemi. Për synimet që ne vendosim janë pamjaftueshme. Sigurisht nëse ne themi që duam të shkojmë në kampionat botëror, një 250.000 lekë në muaj që merr një kampion i këtij niveli nuk janë kurrë të mjaftueshme, por mos të thon pastaj që çuditërisht këto janë të parashikuara gjithmonë dhe vetëm për kampionët. Pra në rast se ndodh diçka në atë moment nuk është kampion, mund të ketë probleme. Pa lëmë pastaj pa përmendur që për trajnerët nuk parashikohet kurrë asgjë. Si pa lëmë asnjë lloj trajtimi, përkundrazi mund të vijë në ulje, nuk ka rëndësi nëse ti del kampion apo nuk del kampion. Nëse ti ke sukses ose nuk ke sukses. Po si shpjegohet kjo që trajnerët nuk parashikohen në këto fonde, do të thoja? Po pikërisht, le të themi që është një ngërcë ligjor, është pastaj ndoshta mungesë vizioni. Kjo lëvën për të diskutuar, por e tillë është situata tani. Mund të vazhdojmë edhe më tej. Ne 4 vitet e fundit shkojmë në çdo aktivitet me buxhetin ton. Dhe temi për të vatur në kupën e Shqipërisë për të sjellë këtë sukses, na u desh të merrnim edhe lek borxh. Pasi në mungesë të një ligji për rëdhënien e dietave, le të themi kështu, për këto aktivitetet me grumbullim. Situata është që ose ti shkon me forcat e tua ose nuk shkon, dhe pak rëndësi ka për të tjerët. Këtu flitet sikur ka ndryshuar dhe ligji për sportin, flitet sikur ka një progres, do të thoja, në këtë drejtim. Ka një projekt ligj që pritet të miratohet, por akoma nuk e dim. Jemi në pritje. Nuk është miratuar ende, është akoma në diskutim projekt ligj. Po nga federata, çfarë mbështetje keni? Nga federata, mbështetja është... Fjera vjen, ju dolet fitues në këtë aktivitet. Keni një mbështetje, në një bonus, a në një diçka tjetër? Nga anë e federatës është akoma në thonjë za më erët kjo situatë, pasi kushtet financiare aty janë akoma dhe më të dobë. Sa jo është edhe organizatoria e gjithë aktiviteteve vjetore, kështu që ka dhe detyrimin, këtu sështë qështja vetëm thjeshtë detyrim moral, por normalisht duhet këtë detyrim ligjor që të mbështes ekipet dhe individet cilësorë. Sigurisht, nëse flasim për sukseset larta, nëse flasim për sukseset ndërkombëtare, me gjithë se ne këto ja kërkojmë akoma edhe në nivel kombëtar, nuk ka nevoj për ajo, ashtë më tepër, po edhe në nivel kombëtar. Në kuadrin e zhvillimit, federata duhet të kishte vizionin e saj, planet e saj, strategjit e saj, që për fatë keqë mungojnë. Ne kemi thirrur realisht në një tryezë, le të themi, diskutimi për dhënë ide, sepse jo gjithmonë dhe çdo gjë është e lidhur me drejt për drejt me parat, në njërë mjaftojnë idet edhe gjërat zgjidhen. Po, seminare apo trajnime, ka enton paktën për të rritur anën profesionale të një trajneri? Seminare të organizuar nga vetë federata janë bërë në vitin 2012, dhe në mbas pak larg 2012 nuk kemi bërë më seminare. Dhe kjo një tjetër mangësi, dhe thoja, një tjetër mangësi, jo me larg se sot isha duke biseduar po me sekretarin e federatës. Në të ardhmen, si të mos në planet e 2017-ës, më tha që pritet të organizohet një seminar
ndoshta nga një i deleguar i Federatës Botërore AIBA, të cili vjen dhe me vizionet të reja për boksin, dhe këto pjesëmarrje të trajnerëve të Shqipërisë më rrisin dhe cilësinë e boksit në Shqipëri. Po, po shumë tralla. Shumë tralla. Janë shumë tralla, kjo është mangesa e federatës. Një aktivitet më i shpesht për rritjen profesionale të trajnerëve, normalisht. Po megjithatë jemi në këtë në këto kushte dhe ne trajnerët mi fal kualifikohemi edhe me star, me hyje, të cilën kjo është mungesë për të theksuar federatës, sepse ne i rrisim boksierët i kemi shumë cilësor, vetë ne trajnerët nuk mund të ndjekim, trajnerët personal mi fal të klubit nuk mund të ndjekin në arenën ndërkombëtare. Sepse Federatat botërore të donë kategorinë e kërkon starë, si më thon, yjet, të cilët duhet të jesh i kualifikueshëm me starë. Vetë federata jo nuk ne ka krijuar mundësinë, atë kështu që janë shkon kryet trajneri normalisht, si thon, normalisht. Jani, si duket perspektiva e boksit dursak? Pasi një ndër detyrat do ta thoja të trajnerëve është dhe puna që të bëhet me brezineri. Mm-hmm. Si duket perspektiva këtu tek ne? A ka fëmijë dhe që shprejnë dëshirën për të marrë me boks? Dëshira është, madje unë besoj që ne shqiptarët e kemi edhe pak në gen, le të themi kështu, atë dëshirën për të marrë me sporte burrore, për treguar që jemi të fortë, që jemi të denjë, madje e thon kështu, ne akoma edhe në himn kombëtar e kemi, kush është burr, nuk frikohet, kështu që dhe kjo mishërohet më së miri në boks, ndoshta. Po, pikërisht. Në lidhje me boksin dursak, pastaj, unë besoj se me planet që kemi hartuar tashmë bashkë me Enin, suksesi është i, ndoshta, kështu, i thonë kështu, i pashmangshëm. Ne na pëlqen të themi diçka, domthonë, edhe në forum batute, po kjo është edhe realitet. Vërtet, thuhet shpesh që në sport është e nevojshme të kesh dhe fat. Por realisht sporti është matematikë, është llogaritje. Nëse ti bën përgatitjen e duhur, nëse bën promovimin e duhur, rezultati është pashmangshëm. Nëse ndjek strategjitë e duhura, atëherë diçka më poshtë, diçka më lart, por rezultati është i llogaritshëm. Kështu që besoj se e ardhmja e sportit boksit në Durrës do jetë e mirë. Si. Për më tepër që mjafton të përmendim moshën e trajnerit dhe kuptojmë që 20 vite të ardhshme, po të vazhdoj puna, do jetë e suksesshme. Dhe kjo do gjeneroj dhe breza të re. Sidomos, mi fjallë, po marrë dhe fjallën presorit. Po? Sidomos, në vitin në vazhdim, kemi shpresë që mund të hapë në një ambient tjetër të ri, një palesër pak më të madhe, sepse në ambientin ku jemi, masivitetin palesër është... Nuk të lejon që të jeni në kushte më komode. Jo, në ditë ne stërvisim rreth 4 ose 5 grupë mosha, të cilët dhe kjo në bënd në akome dhe më të lotëshëm. Normalisht. Jani, cilë është gara më afert dhe kur zbardet normalisht kalendari vjetor? Pasi jemi në këtë fund viti, i bje që në fillim vitit keni në dorë kalendarin e aktiviteteve. Normalisht, po, teorikisht duhet mblidheshin që tani, që në vjetor për dalë vitin tjetër, por përgjithsisht në Federatën e Boksit, kjo kalendar zbardet diku në shkurt, disa nga garat ndërkombëtare, le të themi kështu, i kemi të piketuara që tani, ndërsa për aktivitetin vjetor pritet të dalë kalendari. Muajt pak a shumë dihen, sepse sezonet janë në përgjithësi të përafërta. Kjo na ndihmon edhe për të ndërtuar atë programin tonë shërbitor, po që ato datat e duhura apo eksakte i marrim vesh disa ditë përpara, ndoshta në shkurt. Jo gjithmonë përpara, po që ato aktivitetet e grupmoshave të para dhe shumë dhe marrin vesh ato, sepse me shumë mundësi aktiviteti i pionerve, pra i moshave 9-14 vjeç, mund të jetë në mars dhe ne marrim vesh në shkurt. Që po ta kishim lënë në dorë të zbardhjes aktiviteteve, i bie që do kishim kohë të përgatiteshim. Cila është grupmosha më e vogël që trajnohet tek UTA? Grupmosha që merr pjesë në aktivitet është 9-14, do të thonë 12-14, po ne kemi edhe mosha më të vogla. Më të vogla, po. Si përshtaten këta fëmijë me këtë sport pak të rëndë, do thoja? Në fakt, për moshat e vogla nuk është kaq i rëndë, përkundrazi, kur fillojnë në moshat e vogla e kanë akoma dhe më të lehtë, sigurisht që në mosha shumë të vogla, siç kemi në palestër tani edhe 8 vjeçar që arrin të boksojnë, jo të gjithë 8 vjeçarët mund të boksojnë. Pra duhet një farë talenti që të arrinë të boksojnë kaq të vegjël, por që pjesa e stërvitjes për këto mosha është më shumë lojra, më shumë
kreativitet, kështu që ata nuk është se ndjejnë ato ashpërsinë le të themi kështu të sportit. Por më tepër që mos harojmë që ata nuk do ndeshin me mosha më të mëdha, por me njëri tjetrin dhe nuk janë në gjendje të godasin akoma. Dorezat janë akoma më të mëdha për këtë moshë, pra më shumë është një lojë sesa një stërvitje në midfield. Jani faleminderit. Faleminderit që ju kisha në studio. Ardit, faleminderit dhe suksese në gara të ardhshme. Edhe për ty Anton, faleminderit dhe suksese, sikurse edhe me profesor Janin. Të nderuar miq, ishte edhe gjithçka për këtë emision. Bashk do të takohemi në emisionin e radhës. Deri atëherë, natë mirë.